nuestro Maradona en Buenos Aires. Gracias, gracias. Para todos mis amigos de Kosovo, que son fanáticos del Diego, les mando un buen abrazo. Lo quiero mucho. Gracias. Përveç tangos, futbolli është tema kryesore këtu në Argentinë. Momentalisht gjendemi në stadionin Boca Juniors, ku edhe ne e përjetuam një atmosferë të veçantë këtu me tifozët e Boca Juniors. Përndryshe, Boca Juniors është ekipi në të cilin ka luajtur edhe i famshëm Diego Maradona. Po,